Po mirë, nëse dikush nga partia jote Adriatik do të dënojë në këtë mënyrë, po, do reagojë kështu? Si? Pikërisht siç po reagojnë tani demokratët. Po duhet të reagonin para, më këtë po them, para se të dënojnë. Po tani u dha dënimi, gjithsesi tani. Po jo, pra jo, duhet të lufta është me Edi Ramën. Po. Dhe subjekti që këta pretendojnë që ka bërë është Edi Rama, apo jo? Po, po. Tani Edi Ramës këta në Korrik i dhanë sërish pushtet absolut përmes kodit zgjedhor, po them. Kishin mundësi ta kushëzonin me shumë gjëra. Po flasim për vendimin e gjykatës apelit për Saljanin tani. Po. A është i drejtë reagimi tyre? Po të reagojnë më gjithë. A legjitimon diku reagimin e tyre? Tërë ditën të reagojnë. Po, si të dëshirojnë. Të reagojnë, nuk kanë. Pra është i drejtë. Është i drejtë ky reagim? Si ta gjykojnë ata? Jo, unë mendoj që politika duhet bërë ndryshe. Unë mendoj që politika duhet bërë duke mos lëshuar hapësirat e ligjit që pushtetit bëhet gjithmonë më i fortë. Nëse do dënohej përmes një vendimi politik një kolegi partisë tënde, nuk do reagojë kështu? Do reagoja në mënyrën që nuk do lejoja që të shkonte në atë pikë gjendja duke i lëshuar favore pushtetit, duke ja qepur kostumin siç e do pushteti. Po të them edhe një herë, donte pushteti ja dhan 61 bashki në tavolinë zonjë, 19.000 vende pune duke i lënë njerëzit rrugëve, kanë ikën emigrim. Na lan peshqesh korporatat në parlament duke u tërhequr e duke futur aty nga këta surrogato të cilët vande ndryshuan kushtetutën me 94 vota. U bë reforma territoriale, nuk vajte në komision që e lejuan Edi Ramën të bënte hartën territoriale elektorale si çdeshte. U bë vettingu, u miratuan komisionet, nuk shkuan në komisione duke a lënë Edi Ramës ndërtimin e komisioneve si çdeshte. Tani këta e lënë gjitha në tavolinë dhe pastaj në fund thuan arre Edi Rama. Po çat bëja, ja japin këta shkopin dhe ai u bje me thupër. Ka që thjesht është. Na bje dhe ne, të gjithve. Si po të bie ty Edi Rama? Po si s'po na bie, pse duket normal, jeton në një republikë normale e ti. Sa po të lexova pra që prindi gjyshit të afërmit tan nuk marrin dot ilaçet. Shkon aty nuk ka metatrozate për leucemin 50 mg-she. Shkon atje nuk ka për hemofilikët faktor 89. Shkon atje siç e pe doli skandali onkologjiku të diskutoi jeta e pacientëve me pushime në Maldive. Shkon aty për të marrë të drejtën tënde të tokës dhe të thyejnë këmbët se të vjen gangsterit Amer. Pse çau duket? Po ja më kshu dhunohemi, po them që vjen e Dinama më rre mua ndark në shtëpi.